Tu jetoj 5 jumle, ditë në shëngjirë që ti këm bo 80 jetë. Maj. Për maj, që tu këm linë, që tu jëmë, ka nish, ka të unik, shumica pa dalin, vëlla, unë shlek që i darës kam. Pse se këtë shuganin kërbat? Pse shmoj, ma herët në ashtë akumujt, që këm pas dhe ma pak pasoni. Mm-hmm. Ta shë hapë pasoni, a bo, jë ty bënë këm shlek që i darë kërë. Që shukon të minia jote, që shemon men të minin tonë? Pa i të minin të eme, që shë ma të vujtë në. Pse? Këm shku me lëpë, këm shku me dhenë. Në për malë, në atë ditë. So antar i mikon atëherë? Atëherë i mikon, dikon, ollan, ku i mikon bashkë me gjallarë, dikon nga 40. 40 antar? Po, Allah, një shpijit. Që shë keni kalu, pa? Mirë, kem kalu. Allah, ma mirë se sëtë. A ka pas harmoni në shpe? Për ka pas, qështë, sa ka pas harmoni, ka pas pana. Qështë që atë harmonia, në gjithë kështë në të kalibën e vetë. Ma nina, u do, kjo me mizalor? Ta nimi do me mizalor, ta shë jam vetëm me familje të eme. U do, me mizalor, veti me bob, me non, mutra vlaznike. Do, gjashtë. Ma i dhe tjekon me bobën, a me nonën këtë njëherë? Pa i valoj, qift me dytë. Me dytë i kum deshtuar, edhe më kanë deshtë, që më kanë djali maj mali. A mai modhi i fmive? Mai modhi i fmive e më kohë. O kohë dhe një qikë, po pidjem në fjalla, se po dhe një mu të rakohë. Ajo bila dek, e më kanë deshë dhe edhe prindë fërdë. Bat, a u respektu fjalla matë modhit ma shumë atëherë? Atëherë po, a respektu fërdë. Kanë shku, mësh, kanë bo dhe pytje për sa dhe në qera fshatra, kanë bo pytje për një punë që ka ju ka interesu familjeve. Mm. E tash, jo tash tonë një në botë me që më tonë, po di. Vatës këtë në herën e vishë ma si e konë të maj madhë për vlasnive, fjolla jote u konë për smëko fjolla botë. Qa shtu akonë, vada? So vlasnije një konë jo? I mi konë 5. A ta ka ngu fjolla vlasnive? E ka ngu. Teri gati që këminis mu nda, e ka ngu fërë. Tari ma kërë ndamë, gjithë kërë shatë dajtimin e vetë. A ke posë mund si mu shkollu më tjetë herë? Ja, valla ha, iu. Se me papa, se kësa një, se më kom ma i familje, më kom ma i modhi. Edhe për vlasnive, edhe për djeme të zalare, ma i modhi më kom. E më duke gjithë kënë puna, më kom ma spleqve. Ti ke marrë pjesë në përrota, dhe me thonë? Kemi marrë pjesë që shtu në përrota, aty këtu, kapak. A ka me të gjikë batë që thoi me shku? Valohi, po. Po, ty be. A ke pas vasna i shëk që u shkuaj në shkullë të skemë? Valohi, që aty tafër të me, ja, që në kohë me vjetë tafër, ju. Mm-hmm. Ju, vëlla. Ja, se mi kohë natë si të zëllumë, dy qysh në këtë fratë. Fshatë i vogël, fshatë i vujtën. Në kemi rënu, vëtë me kapak.